herë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Klodiana Lala, lidhur me shkarkimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, zotit Gledis Nano. Po, si ka mbritur deri ke shkarkimi i drejtorit përgjithshëm Gledis Nano, kush e zëvendëson dhe si janë prapaskena deri këtu, për këtë do të pyes Klodiana Lalën tani në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Nisida. Po, si mbrihet deri tek shkarkimi i Gledis Nanos, Klodi, cilat janë prapaskenat e këtij shkarkimi? Është fakt tashmë që 11 muaj pas marrjes së postit të rëndësishëm, Gledis Nano është shkarkuar me vendim të qeverisë nga detyra e drejtorit të përgjithshëm të policisë me argumentin se nuk ka përmbushur objektivat. Por këtij vendimi i kanë paraprirë një sër prapaskenash dhe debatesh të forta. Sipas burimeve të News 24, rezulton se përgjatë ditëve të fundit ka patur debate të ashpra mes drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano, i cili tashmë është një ish drejtor më jetë shkurtri në historinë e këtij institucioni, dhe ministrit të brëndshëm. Debatet mes tyre kanë qenë me tone të ashpra dhe sipas të dhënave të siguruara në rrugë konfidenciale, rezulton se ministri brëndshëm i ka kërkuar fillimisht dorëheqjen zotit Nano, por ky i fundit ka refuzuar, çka më pas ministri brëndshëm sipas të dhënave paraprake rezulton t'i ketë lënë një afat, por Gledis Nano ka refuzuar të jap dorëheqjen e në këtë mënyrë është shkuar deri tek shkarkimi i tij. Duhet theksuar se përplasjet mes dy zyrtarëve, pra zyrtarit më të lartë policisë së shtetit dhe ministrit të brëndshëm lidhen me dy arsye. Së pari me situatën kriminale në vend, ku duhet theksuar se vendi është tronditur kohët e fundit nga ngjarjet rënda kriminale, dhe së dyti ka të bëjë me emrimet e drejtuesve. Zoti Nano sipas informacioneve ka patur kundërshti për disa emra që me sa duket janë diktuar për të drejtuar drejtoria apo seksione të veçanta të cilat mund të punonte prapë për mënyrën se si mund të punonte me ta. Për këto dy arsye, përplasjet mes tyre ka qenë të forta dhe sot është bërë fakt që qeveria ka firmosur shkarkimin e Gledis Nanos, sikurse thash, ai ende nuk ka mbushur 11 muaj nga marrja e postit të rëndësishëm, detyrë të cilën e mori më 6 tetor të vitit 2021. Gledis Nano erdhi në fakt i trumbetuar si njëri mbështetur nga amerikanët, përderisa ishte specializuar atje dhe pas disa udhimeve që bëri në drejtim të Sirisë, kur ria dhe soj disa gra dhe fëmijë që kishin vetur në kampin e ferrit në Al-Hol, ku më herët kishin shkuar për t'ju bashkuar ISIS atje. Megjithatë, përgjatë kësaj kohe të shkurtër ka patur një sër ngjarjesh kriminale që kanë tronditur vendin dhe përplasje të forta mes palëve, dhe duhet theksuar që për shkak të kësaj kohe të shkurtër, me sa duket, Gledis Nano nuk pati as mundësinë të njohë si duhet institucionin dhe largohet tashmë në pritje mbase të ndonjë detyre tjetër. Po mirë, Klodi, çfarë do të thotë mos përmbushje objektivave e detyrave? Kriminaliteti është kryefjala sot në policinë shqiptare. Duhet theksuar se kohët e fundit, e thash, jo pa qëllim ka patur ngjarje të rënda kriminale. Aleksandër Sadikaj u ekzekutua me shpërthim Tritoli, më pas pati një atentat të rënd tek mbikalimi Fushkrujës, ku shënjestri ishte Brilant Martinaj, ndërkohë që humbi jetën dy persona të tjerë. Ervis Martinaj është duke u hetuar për humbjen e kontakteve me familje dhe ka patur alibi të shumta dhe pista të shumta të hetimit, nga njëra anë në skenim, nga ana tjetër një rrëmbim dhe zhdukje e atij që konsiderohet si mbreti i lojrave të fatit, ndërkohë që ka patur, duhet theksuar, edhe dy oficerë policie të arrestuar, Arjan Tase, i cili i shkaktoi vdekje në një vajzë të mitur në Potam me skafin e tij, që konsideroi një zyrtar i lartë që kreu një krim të rënd, nga ana tjetër edhe arrestimi i Jeton Lamit, pjesë e skuadrës së posaçme operacionale që kishte detyrë kapjen e personave të kërkuar, por nga ana tjetër a i shoqëronte dhe transportonte të shumë kërkuarin Ervis Martina. Janë disa nga këto ngjarjet të cilat i kanë tronditur themelet e policisë së shtetit, ndërkohë sa i përket zbulueshmërisë, sigurisht që ka patur probleme, sepse thash së pari, duke qenë se Gledis Nano kishte një kohë të shkurtër në drejtimin e këtij institucioni të rëndësishëm, me sa duket nuk ka patur as kohën për të kuptuar se çfarë po ndodhte realisht në këtë institucion dhe për të kuptuar se sa thella janë problemet dhe lidhjet e policisë me krimin organizuar. Dhe në këtë aspekt kjo ka qenë kryefjala e debatit mes drejtorit të përgjithshëm policisë dhe ministrit të brëndshëm, çka do thot Gledis Nano në këtë debat u bë koptuar ku do u shkarkua ditën e sotme. E kuptoj. Klodi, një pyetje në lidhje me një ngjarje tjetër, cilën e kemi njoftuar pak minuta